Një beba i ka vesh një mu i kejtë. Vesh një mu i ka. Bëllë bjën qafa gjithë rrugë. Kërejt plohën ju kanë bo kjerë. Që shusha ka bo s***** se me konë luft. Kjo punu pak u të pruët. Merke, unë e kom nevoj për një tosh që ta shte. O burem aman posh zotin që do kështë rruga e bledit edhe shet që ka o mjerimit të të këbasja. Kjerët lëm i bënën plus s'ka që i cilë dritarët shpe prej plohënit. T'lut në aksyre që t'mesaj se jemi fort keq o burë, që sa e sa mujës po i krymë punimet. Hajde shkojna e gjejna që të rrugën e bledit, të këbohqe. Rruga e bledit, meq. Qëre një gjendje, në thanë që 6-7 mujë kam fillu punimet, nuk është qëre këtë ka lukë nej. Po qështë po kena problem qëre me beba, me kolica, me gjithë qka. Okej, okay, faleminderit shumë, zonjë. Kujdes, kujdes. Kujdes se koka... Guri, ha? Nashta. Përret. Kjo beba i ka vesh një mujë kejtë. Vesh një mujë i ka? Po i bjen qafa gjithë rrugë. Absolutisht, e të mërshme. Ua, qëre, qëre. Me ndze për balla i ka. Prej pluhni që vjen për rrugës këqërene. Këqërene. Kërejt plohën ju ka mbo kjerët. U shën s'kemi mujt me qelë dritare që 7 mujt. Që 7 mujt s'ke mujt heq? Prej prillit. Prej prillit. Absolutisht. Prej prillit kam fillu punime, do me thonë. Po. Kur është dosht me u krye? Me sa unë kam informata në fund kërrik. S'ke mujt me hap dritare, air condition nuk po punën se po mushën me plohën ato. Po sigurisht, kanë lagje plesh, s'ka mujt me dalë kur në përëvore. Vonë, kjo është papërgjësi total. Pe janorit që ki rrugë që. Vetë sa pas ka ndërtu shpinë, Drilan, qëre që i ka bo? Ka problem të jarëzakonëshëm edhe u bo kjo punu pak u të prue, për të që ki rrugë që të po... Uzdojtë shumë edhe me plohën që. E kanë plunë në këmë shpinë, të që u bo kaj plunë jashtë të mrena. Kjo është ta? Ta. Vetë sa thash, kjo shpia vetë sa pas ka maru kejtë, tu pas ka bo të mërë. Edhe mrena, shumë. Edhe mrena e ka ko plunë, ja. Shumë të mërë, sinqeri. Kjo tash do me thonë, vetë sa e kështë maru, a që shumë kanë këjshin. Pa, sa, pa. So ke... Pa, tash duhet me gjithë do kështë do mund me pastru për jashtë krejtë. Me tre punëtorë që një vjetë ja ka njështë. Tre punëtorë punojnë, a? Tre punëtorë që këshyre. Apo ki pro... A i bjen shpesh këni? Ma që të shpinë, kam shpesh vëllë që po duhet më këthy, ja petë. Apo ki problemet shpesh ta me prishje, me plonë, me rana, o, që të... Vëllë, normal, që shë ka po s*** se me konë luft. Na që ta shte, kena me shku direkt të komunat e drejtoria investimeve kapitale, zoti krenar Zaferi, për gjithësit cilit është që kjo rrugë edhe me pyt kur kome u përfundu. Krenar, unë e po të thire në lidhje me këtë rrugën, rruga e bledit, u ankum për zhagitje, thasht thire të pës kur kome u, kur është plani me u materializu si projekt me u përfundu? Po, bërem, zakonisht kur po kemi infrastrukturë nëndoksore në kitë rrugët, pra kur e kitë planifiku me një kanalizim fekal, një kanalizim atmosferik me rjetu i sielësit, pra kretë infrastrukturë nëndoksore, i bjen që komplet rruga blokohet për punit. Bërem, ka njerë të na është ta përmi 20 kontrata i kina shkut me garancion bankar, po ka njerë edhe kompanit, si me thonë, nuk e kanë atë planin dinamik të vetën edhe vime dhe na dhone për vetë jam siklet ka njerë. Do me thonë po hasni me neglijenës kompanive. Po, në përgjësi, do me thonë, përmi 20 kontrata i kemi shkëput vetëm për shak neglijenës kompanive. Deri kur krenar, merë ko, do me thonë... Po shpresoj që me mesin e të torit na nëse s'kemi shi, besoj që na pjesën asfaltimet e krymë dhe qëtësot pjesa e situatë. Nëse shkoj me 15 të torë, po thu që asfalti është i shtru. Si në basë plani dinamik, do të më koni shtru. Okej, na kena me shku me 15 të torë prapë edhe me këqyra u përfundu me mojt për fjale drejtorin e investimeve kapitale, zotin Gjaferi, nëse jo, në tha që ka, po kam probleme me kompani, si do qoftë, me të 15-in kena me shku prap të merke, unë e kom nevoj për një tësh që të ashti. Ajde shkojna, të montojna.